Një grua 50 vjeçare humbi jetën në aksidentin e mbrëmshëm rreth orës 21 në rrugën rajonale Mitrovica-Skënderaj te fshati Kline Mesme. Në Kosovë, vetëm brenda 6 muajve të parë të vitit kanë humbur jetën mbi 50 persona në aksidente rrugore. Njohësi i komunikacionit Visar Bagjaku thotë se janë një varg shkaqësh të aksidenteve në trafik. Gjendja që paracitet sot është reflektimi shumë viteve para, mos marja masave duna, që nga edukimi apo aftësimi drejtuzve për të hyrë si drejtuz të ri në trafik, infrastruktura e dëmë, zbatimi selektiv i masave dhe masave mungese, masave parandaluse dhe ma rëndësishmja që është ende nuk ka një studim të sakë se pse po ndodhin këta. Vetëm në muajin korrik në klinikën emergjente të Qendrës Klinike Universitare të Kosovës kanë kërkuar trajtim mjekësor 586 persona të lënduar në aksidente trafiku. Në klinikën emergjente është shënuar numri i të smurëve të cilët kërkojnë shërbimeve emergjente si pasoj e ndeshjeve në aksidente në komunikacion. Për muajin qershor kemi pasur 484 të lënduar, një të vdekur, ndërsa për muajin korrik është numri më i madh i të lënduarve të cilët kanë kërkuar shërbime emergjente. Gjithsej kemi 586, prej tyre 6 të vdekur të konfirmuar në klinikën emergjente. Njohësi i komunikacionit Bagjaku mendon se për zvoglimin e aksidenteve në trafik nevojitet angazhimi të gjitha institucioneve e jo vetëm i policisë së Kosovës. Masa fundit që është marrë nga policia që fatkesisht në këtë luft, pa quaj luft se është një lloj lufte për me ul numrin e dhekurve, policia e Kosovës është e vetme. Gjitha fatkesit që ndodhin adresohen te policia mas marrje masa, por policia në këtë mes në kushte normale duhet me qenë vetëm implementus. Dhe pjesa e strategjisë dhe politikës për me ul këta, vjen prej instancave tjera, tu fillu prej Ministrisë Infrastrukturës, nivellet komunale në për zonat ku mbulojnë, deri të zyra kryeministit që du të formoj, përfundimisht të formoj këshillin për siguri rrugore, por funksional. Për parandalimin e aksidenteve, policia e Kosovës ka marrë masa shtesë me krijimin e një task forces për mes të cilës është bërë shtimi prezencës së njësiteve policore në trafik në të gjitha akset rrugore. U paralajmërua zero tolerancë ndaj të gjithë kundërvajtësve në trafik. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit nga policia e Kosovës u shqiptuan 2218 gjoba për kundërvajtje të ndryshme, duke përfshirë edhe për tejkalimin e shpejtësisë e që është njëri prej shkaktarëve kryesor të aksidenteve me pasoja fatale.